Christos Mastoras është një këngëtar i njohur në Greqi dhe i dashur për publikun. Ai është me origjinë shqiptare nga fshati Vodhinë i Dropullit të Sipërm në Qarkun e Gjirokastrës, por familja e tij u zhvendos në Greqi kur ai ishte 3 vjeç. Para më shumë se një viti, Christos Mastoras u përfshi nga kritikët për shkak se ngriti zërin për pensionet greke të qytetarëve nga Vorio Epiri. Kundër të tjera shkruante: Fjala Vorio-Epir nuk është sinonimi fjalës Shqipëria Jugut. E kam fjalën për grekët që flasin gjuhën greke dhe kanë kulturë epiriote. Jo se është diçka e madhe apo e veçantë lindësh grek apo shqiptar. Sot ai është takuar me kryeministrin grek Kyriakos Mitsotakis, me të cilin thot se bisedoi për problemet e qytetarëve të Vorio-Epirit, siç i konsideron dhe këngëtari, njëri prej të cilëve është dhe vet ai. Rreth një vit e 9 muaj më parë, pak para pandemisë, i shkrova një letër të hapur qeverisë për pensionet dhe kompensimin e Vorio-Epiriotëve. Deri në vitin 2010, kur më në fund mora dhe unë në shtetësinë e lakuar greke, që sipas meje ishte diçka që më kishin borx gjithmonë, më gruente nga brenda një pse. Pse nuk na njohin vëllezërit tan? Pse nuk na njeh nëna Greqi? Të njëjtën pse pyesin mira të moshuar kur ju ulën përfitimet dhe pensionet. Ka ardhur koha që pas shumë vitesh mundje dhimbje të shërohen plagët e njerëzve që vuajtën duke kërkuar për qafimin e adheut ton. Ndaj sot, pas angazhimit të kryeministrit Kyriakos Mitsotakis, duket se rrethi pa drejtësisë po mbyllet. Pas bisedës që bëm sot, po lundroj nga lumturia dhe po zgjej nga emocionet, sepse u dëgjuan ulërimat në shkret të tjerë. Falenderoj kryeministrin për ftesën dhe bisedën e sinqertë që patëm. Pres me padurim miratimin zyrtar të buxhetit të vitit 2022. Ka shkruar në Instagram këngëtari Christos Mastoras, pas takimit që pati me kryeministrin Mitsotakis. Mastoras ka botuar dhe fotot të takimit me kreun e qeverisë greke, me të cilin duket se është dakordsuar për pensionet e qytetarëve të Vorio-Epirit.